Me meshën e shenjtë në katedrale në Ndereza, i peshvija sapës dhe karitasi diocezan Vaudes, ka nisur aktivitetet kushtuar ditës botërore të cëmurve. I peshvi Dom Simon Kulle, gjatë celebrimit të meshës, ka kujtuar se si është arritur në vitin e 30 të kësaj dite, duke u lutur për të gjithë cëmurët, kudo ku janë, familjet dhe shërbyesit e tyre. Ky është viti 30, rallazi që kërëmtohet kjo ditë botërore, ku kisha, kujtohet çdo vit për ditën botërore të të smurve. Nana kisha ajo e cila hapë zemrën e saj, jo vetëm një herë në vit, gjithmonë, çdo ditë, jemi afër jush, jemi me ju, nuk jeni vetëm. Në këtë ditë ndërgjegjësimi për të smurët në mbar botën, vëmendje ndaj tyre kërkohet të fitojë një vëmendje më të madhe. Këtë ka kërkuar e kërkon gjithnjë në mesazhet e tij Papa Francesco. Kisha në këtë ditë me në krye bariun ton Papa Franciskun, i lutet Zotit dhe ndërmjetësisë Virgjërs Marie, Zojës së Lurdit, duke kushtuar një kujdes të veçantë të gjithë atyre që vuajnë në vuajtjet e trupit, do me thënë në smundje, por edhe të gjithë atyre personat që kujdesin me dashuri dhe kujdes të jashtëzakonshëm për lehtësimin e këtyre vuajtjeve dhe smundjeve, që do të thotë mjekët, infermierët, personeli mjekësor, familjarët, vullnetarët, e shumë e shumë njerëz të tjerë që kujdesin për të gjithë ata që kanë nevoje në ditët e sotme më shumë se sa kur. Pas meshës, aktiviteti ka vijuar me procesionin tradicional për të ndalur tek zoja e Lurdit me lutjet për mirësi, begati dhe paqe. Aktivitetet e ditës botërore të cëmurëve janë mbyllur me shtrimin e drekës nga Karitasi Diocezan, i cili trajton dhe ndihmon dhjetra të cëmurë nga fshatrat e Vaudes dhe deri në Puk e Fusharrës, ku ushtrin veprimtarinë Dioqeza Sapës.